Breshëri në vreshta zakonisht shfaqet nga fundi i prillit deri në fund të gushtit, por për të qenë më të sakt, breshëri ndodh më së shumti në muaj qershor, korrik dhe gusht. Breshëri vitit të kaluar e dëmtoi 100% vreshtin me rrush prej 4 hektarësh të fermerit Bashkimi Drizi, duke e lënë pa prodhim. Për të vëzhguar nga afër ecurinë e vreshtit dhe duke qenë edhe koha e krasitjes, agronomi Shefqet Hysa vizitoi fermën e dëmtuar nga breshëri. Të dashur teleshikues të Belish TV, ne sot kemi ardhë në fshatin Dragot, në fermën e Zotit Bashkim Idrizi, i cili ka një sipërfaqe të konsiderueshme me vresh rrushi, dhe si që kemi njoftuar edhe vjet në kronikën televizive, ose në reportajin kemi bë, ky vresh u dëmtu 100% në periudhën e qershorit nga i breshë shumë i rëndë. Dhe në atë kohë, ne biseduam edhe me bashkimin, që kur të vinë që t'i krasisin, unë do vinë dhe vetë, më thonë, me gjithë se bashkimin është një mjeshtër për krasitje, por gjithësi të konsultohemi që të bëjë një riparim, që edhe prodhim marri, por të sigurojë dhe vazhdimësi për vitin që vjen, pra të dalin dhastar të pa dëmtuar unë në këtë vit. Për shëndetje, si jeni, si e kaloni, me shnet, që është duke. Si që dhe e thamë, bashkimin e gjetëm këtu, vazhdojnë krasitjen, pra në periudha më përshtatshme, për krasitjen e hardhis. As temperatura të ulët nuk ka, pra e temperatura normale, dhe për të bërë një krasitje. Atëre, bashkim, si që thash aty që ne erdhëm, edhe për treguar dhe për teleshikusit, që kur bie breshi do zbatohet i krasitje, jo tjetër, po do mundohesh që të gjesh lashtarët. Atëre, për të rishikusin, mund nga bësh një, nga krasis është një ardhin, marim të ardhin këtu. Të shimë radhë parë, ju falenderojmë për ardhin, për në dhenë sa do pak një asistencë duke marë parasysh edhe dëmtimi që ju bë vreshit në në qesarë, për thush një dëmtim 100%. Ju falenderojmë jashtë mase që dhe pa prezencën tonë ju bat një emision të tillë. Bile, unë kam marrë dhe vetë mas periudës dëmtimit nga breshi, kam marrë mas 2-3 muajve për të parë a janë zhvillu lastarët apo jo. Me gjitha të për ne kje një dëm shumë i madh ekonomikisht, po kjo është punë e natyrës, si dalim do të para. Në këtë sezonë krasitjes, një nga proceset u vendoset fati i ardhisë prodhimit, duke rujtur ardhin gjithmonë në gjendje të shëndoshën të cërë. Pra duke i dhonë nga kesën normale. Po, e durë. Duke marë parasysh si vjetë dëmtimet që pësum nga breshi, do mundohemi që të bëjmë një krasitje si samat që këtë rendë me kuptimin që se nuk të le apsirë për të veprunë ndryshe. Atëre ja kemi këtë ardhin. Po, marim krasisht të ardhin. Atëre. Kjo të ashtë. Fillojmë, po. Duke dëmtur kjo dhe kam lenë këtu mund të ledhe në ajë sëtë fjetës tu. Nuk kuptam. Po, që kur dalin pra në verë ta... Se sa do rrinë. Po. Dhe vendosë shakën, me gjitha dhe mund të shprenzoj dhe një të vogël këtu. Dhe më dhemë, këtë korrigjim mund të bëjë krasitje gjelbër. Po, krasitje. Dhe më dhemë, në diska është asusim mund më ndonë nere. Pa tjetër. Të shi këte do të lenë, duke patër shumë distancë, duke më rujtër atë, po e lenë, po e lenë një më të marë. Me këtëm që marësh prodhim. Me gjithë atë, sëthë nga i 4 dhe i 8 janë sëthët më prodhusë. Me gjithë atë, jo është diska do të ndosët sotë. Po, pa tjetër. Në më dhe në korrigjime dhe, të ndërën turë këte. Dhe më dhemë, kjo është një krasitje. Krasitje që edhe e riparim, po dhe me qepat shkutër. Po dhe, me qepat shkutër, në vërësyes edhe nga dëmtime që i papsur ardhia. Ja mund të bëjmë dhe një tjetër. Po, bashkim, kam një këshon këtu. Për shumë, kjo është lidhur. Por, në fakt, kjo me rritin e kësaj, fillon dhe fillon në këte. Fillon dhe këputët dhe vetë. Po, ne edhe e lërojmë nëherë. Po. Pra të lëru, ose duhet të prejë dhe duhet të rilirë. Ose, do shpërthejnë e një këtu, do në do bëjë kratë të ri dhe dy dërmishë jo deli ashtë të funksionit. Po, po. Atër,
kjo është një rrugë pak a shumë, është ka parametra më të... Më të... Besë. Për që presë. E vetmja zgjidhje për të cilën bien dakord për rimbëkëmbjen e vreshtit është ajo e krasitjes, me të cilën shpresohet një rinovim i plot i ardhis. Dhe për të patur një vresht të mirë dhe të shëndetshëm, duhet një krasitje e veçantë, të cilën Zoti Bashkimi Drizi e bën më së miri. Domethënë duke gjykuar mbi shëndetin e ardhis, po. E kam mjaftuar, domethënë është zakonisht. Këtu dhe ndër 80%, 75%, 80% së të frutor, që gjë ka ka me aftu shumë vrim për rëdhim. Se dhe narkesa e madhe nuk... Me këte narkes, sepse ti bon i farë logorie, për shumë dhe? Për shumë me këte narkes, sa kilogram rush mund t'jabi? 4-5 kilo, 4-3. E pra se unë jam dhe që ki pamësishëm. Krasidin e gjelbur e qaj veshullin takë. Kus me pëlqen pozicioni ose ku... Ja, do, me qenë se je mjeshtër, ne do mundohemi që të vim në kohën e operacionave të gjitha. Kjo është një krasirje që mund të qush dhe ardi normale, se nuk është dëmtur, kjo e veçanta. Të dashur të rishikus, pra kjo është krasitja që bëhet për këte vresh i cili është i dëmtuar. Por edhe mos ishe i dëmtuar, pak a shumë kjo dhe krasitjesh. Pra bashkimi ka zbatuar në këtë vresht pak a shumë krasitjen me çepat shkurtër. Dhe më thënë, duke i lonë një narkes të saktuar me qëllim që ardhia të japi ke 4-5 kg. 3-4, shumë dhe se se përbalon dhe thasira. 3-4, përbalon edhe omëlsira. Dhe më thënë, pa, nuk rritet përqinja se qeri nuk e ka. Rritet përqinja ose nuk rritet. E gjithë dhe këtu ishë një pozicion shumë i përshumë në reze djelin nga mjezi dhe në darge dhe ka vajt 26-27%. Atere, e gjitha të këtu, të kjo loj krasitje do të rujtur për shumë që mos largohet alga prodhimin atë trungë kërësar. Pra vidin, po, vidin që vjen pritet kjo, edhe marim të dy lastar. Po të punoj me parimin qep zemësi, po, shumën prodhimi nuk... Po, mënyrat e krasitje sistemet për teleshikusit, sepse ka dhe teleshikusit janë të interesuar, atere, të dashur teleshikusit. Ne ishim këtu me bashkimin, por përfitoj nga rasti që të jap disa uzime përsa i përket krasitjes së ardhis. Megjithëse ju, pjesa më e madhe, keni vite që merri me ardhin, jeni bon mjeshtra, por unë do theksoj dy gjëra, dy probleme që mendoj se janë të nevojshme. Atëherë, krasitja është një domosdoshmëri për ardhin. Për arsye se hardhia ka tendencë që të iki lartë dhe të zhvishet poshtë. Pra ne është e domosdoshme krasitja. Krasitja është një operacion shumë i rëndësishëm tek hardhia. Dhe thuhet që krasitja është artë edhe krasitja është një keqje e domosdoshme. Atëherë, ka disa sisteme të krasitjes, në cilët ndiqen disa parime në krasitje. Parimi i parë për krasitjen është që hardhia të qëndrohet sa më afër bazës, pra lastaret na qelin sa më afër bazës. Pra kemi këtë lastar
me qenë se është me sistemin me të shkuta, atëre kemi këte lastar, e presim në këtë formë që ta kemi sa më afër bazës, trungët. Sa më afër trungët. Kemi tre sisteme krasitje. Krasitje me sistemi me të shkutër, me qepa të shkutër, pra jaku është një sistem. Pra këj kjo sistem... Për prodhim, a i gjatë... Këj është me prodhim, për ta korriguar. Po, këj kjo sistem me qepa të shkutër. Dhe mund tjetë në një krah, mund tjetë dhe në dy krah, si që ka bashkimin, dy krah. Të mirët e këti sistemi, të mirët e këti sistemi janë sepse hardhin nuk e lejon që t'iki lartë, pra e manë afër bazës hardhin. Por ka dhe i gjë tjetër që nuk po themi negative, por që llastaret në përgjithësi, në sidomos sheshet, në pjesën fundore, llastaret që dalin nga syzi i fundit, japin një veshull. Dhe pjesë kryesisht jep pjesa e mezit të llastarit që jep 2. Pra shtohet koeficienti i pjesëshmërisë. Megjithatë, i tillë krasitje dhe dyturon. Dhe dyturon. Kjo ishte forma me të shkutër. Pra në dy krahat ose edhe një krah. Kemi sistemin tjetër që është me të gjatë, me krah të gjatë, siç e bëjnë italianët. Për shembull, 1 metër gjys 2. Sistemi me krah të gjatë është ky sistem që i lën llastarët deri këtu nuk po e pres bashkimin këtë unë, por në rast se do bëshim sistem me të gjata, do hiqnim komplet krahun. Do e hiqim komplet këtu, do ta hiqim edhe këtu dhe do ta çoshim me të gjata në dy krahat. A ne kam bërë shumë unë se kam bërë tri. Pra, ky quhet sistem me të gjata dhe gjithmonë vini që vjen, hiqet kjo e gjata dhe merret një gjatë tjetër, një llastar tjetër i gjatë. Atëre, ja. Sistemi me në shërmendat gjata. Edhe aty mund ta prisë i sytë, nuk ka si gjithë kejtë, nuk ndilë të i pari, nuk. Që ta pastrojmë që të duket. Atë e shojmë gjatësi në lëstarit, ne do të vendosim që tjetë 10 cm largë nga tjetëri. Pra, duke lënë i boshlek që të... Duke lënë i boshlek që mos të piqen lëstarit. Ja dhe këtu e heqim këte. Edhe këtu vëmë të gjatën, dhe këtu. Pra ky quhet sistemi me shërmenda të gjata. 5-2 metra, sa si tjetë trasi. Për vitin që vjen, do marim llastar këtu nga baza, dhe do t'i qojmë tutje. Ky ka anë pozitive, sepse na jep më shumë prodhim për asyrë se kemi sytha në mesë. Pra syrthat e mesit i japin më tepër prodhim në këte. Në gjitha të aty sheqet ka dhe i të keqe. Po? Se syrthat që dali në pjesa poshme, se këtë do lirët, prafësisht. Po. Në me nuk marin të rezet djeli, ke prafësisht di. Dhe po, unë gjithmonë po. Rui pari, edhe kur e le me sharmenda djata, unë poshme nuk le syrth farë. Po, poshme se të rusë me dëmëdhën që të hiqen. Në gjitha të... Pra, në pranë verë, ky syth që është nga ana poshme i hiqet. Hiqet që rrohat. Që rrohat. Domethënë. Megjithatë shkurt zbatohet ai ardhia thotë që më të pra, shbej kush të doj vetëm krasisë. Ka thënë Zot. Pa patjetër. Pra kemi sistemin me të shkurtra, kemi sistemin me të gjata dhe kemi sistemin e përzier. Atëherë do jo demonstrojmë një sistem të përzier. Të gjejmë një ardhi që na i plotëson ato kriteret. Sistemi përzier ka të bëjë me lënën e një çepi të shkutër dhe një gjatë. Domethënë, i gjati për prodhim dhe i shkutri për zëvendësim. Atëherë shikojmë këtu. Për të gjatë, po themi se kjo është vreshje e dëmtuar, po flasim për vreshja normale, ëh. Po këtu nuk po ndiko se ta bëj kështu. Zgjedhim pozicioni më i mirë. Më i mirë tash i kësaj të poshtmes. Apo jo bashkim? Jo, unë të testi po, këtu për demonstru le këtë dhe hiq këtë. Te lem me shkutër, te lem me të gjatë. Pra lem gjatë, edhe këtë e heqim. Dhe ndërkohë heqim dhe këtë. Po.
A, higin edhe këte. E këtu shikojmë. Këte do të lem për të skuter, ose lem këte këtu, përsi se këtu... Ka pozicion jashtë... Jashtë saj dhe ndryko këtu atë aji merë të gjithë ushqimet. Atëherë dhe gjatësinë e këtij e planifikojmë që të jetë... Se mirë do ishte që ta kishim këtu. Pa, pa, pa. Por në pamundësi që mos e lëm pa prodhim. Mund ta krijoj atë hallkën e prodhimit. Mund ta krijoj mot vitin që vjen hallkën e prodhimit. Gjithmonë këto dreza duan pa hequr. Hequr. Në gjithë kjo katela këtu dhe mund të mund po mund të pa përshtatshme rrit drejt se ka katela atje larg. Pra ky është sistemi pa. I krasitës i përzier. Anët pozitive janë se gjithmonë hardhin, për vitin që vjen e presim këtu. Edhe këta e presim këtu për vitin që vjen. Dhe llastarët këtu një është për zëvendësim dhe tjetri është për prodhim. Pra kjo është përparësia e këtij sistemi. Megjithëse bashkimi tha dhe vetë çfarë që un nuk e kam vënë shumë rëndësi. Atje ku ka qenë për skutra, i kemi vënë me skutra, atje ku i kemi vënë me gjata, i kemi vënë me gjata. Duke gjikur mbi gjenin fizikë të artistit. Mbi gjenin fizikë. Pra nuk ka përdorur. Po, që recet. Edhe normalisht është nërës, si pas hardhis, si pas individve, dhe më thëmë. Pra kjo ishte të dashë për rishikus, to ishin tre sistemet të krasitës së hardhis, që përdoren, dikush i përdor me të gjatë, dikush me të shkutur, dikush me i krahat gjatë, dikush me dy krahat shkutur, me i fjallat dje. Më gjithë kjo është në vartësi domthonë në sistemi krasitje në varësi edhe të varieteteve. Sepse ka varietete që kërkojnë krasitje me llastar të gjatë. Të gjatë se kanë sytha, kanë veçori tjera kanë biologjike. Veçori tjera që... nuk prodhojnë sythat e bazës, prodhojnë të mezit. Të... Se mos to të varietetet e tavolinës janë... Në... Për ta ditur, përse sythat e mezit prodhojnë më shumë se sa sythat e bazës. Për arsye se këtu do futemi në teori, domethënë. Për arsye se sythat e bazës dalin nga muaji mars. Pra në fillim marsit ku temperaturat nuk janë normale. Edhe ç'a ndodh? Po ti vomre në herë, shohim në veshul, një veshul rushi, shohim në dredhës me një kokë rushi. Që tregon që ajo tregon që ajo ka qenë nis për veshul. Por ka abërtuar, ka dështuar për mungesë ushqimi të përësisht. Kurse sythat e mezit lastarit janë më prodhues, e kanë koeficientin gati 2. Kurse të bazës e kanë 1.5, të mëndonë nuk kanë. Atë e përshkim, me fjallë ju keni fillu, keni bë të tjera. Po, përthu se jemi në fund e kësimës. Unë do vinë dhe herë në, jo ma shumë për të thonë ty, sepse e kuptojt që ti e mjeshtër për të punë, jo, por ma tepër dhe për teleshikusin, sepse herja që e qujmë neve, pranverore, është shumë rëndësishme. Mund të krasisë shumë mirë hardhi në dimër, dhe në qovë se nuk e herë mirë në pranverë dhe në verë, nuk e bazja. Korrigjon krasitjen dimërore? Korrigjon krasitjen, i jep në arkesën e duhur, sepse këtu mund të qerin shumë llastar, edhe në ato të bazë mirë, po këtu mund të qerin shumë llastar, edhe ti i len, dhe për rrëdhoj, i len nga arkes shumë të madhe, ajo nuk t'i jep amrësirë dhe nuk piqet. S'piqet. Sidomos të ne ndjen shumë këtë thasira, po. Nuk e përballo, mund t'i lesh në arkes, që ne zakonisht e vjelim në gjysë më shtatorit, në 20 shtatori dhe pojim, na që më kuve shumë. Ke po në i këshun sa veshull avërsisht, se e varët nga fuqi ardhis dhe nga shumë faktorë të tjerë. Se të kur marim ke prasyshti, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, edhe 2, 10, 10, 20, 20, herë 8, 2, 6, më sute për adhus, për nga 2 lastar, për nga i veshullet, 6, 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
20-15, po që 15 lande normale. Është normale, tamam. Të dashur teleshikues, siç edhe na ndoqët, ne sot ishim në fshatin Dragot dhe tek ferma e Zotit Bashkim Idrizi, po. I mbjellur me hardhi rrushi. Edhe si kundër e tham që ka qenë i dëmtuar, edhe llastar duken që janë të dëmtuar. Dhe për vitin që shkoi nuk mori fare prodhim në këtë. Dhe po i bën një rikonstruksion, një krasitje që të paktën për vitin që generoj. Si vjet t'japi, si gjeneroj, si vjet t'japi dhe prodhim, por ma gresore janë t'japi llastar në cilat nuk janë dëmtuar nga tërinj. Nga breshi, llastar të rinj. Dhe si që tha dhe vetë që një rëndësi të madhe do t'i kushtoj dhe periudës së vegetacionit në herrin gjelbër. E gjelbërt. Ne e falenderojmë bashkimin për këtë punë të mirë që ka bërë. Falenderoj dhe ju. Dhe që me thonë të drejtën, unë kam qenë në shumë ekonomi, kam pa dhe krasitjet, në përgjësi i kanë marrë dorë në fermerët, nuk mund të them, por bashkimi dhe me thonë është një specialist shumë i mirë, me këto që pashun gjatë krasitjet. Talis, ne së nëngele gjë tjetër, vetëm së falenderojmë ju si televizion për ardhjen për të demonstruar të gvreshti im problemet që lindën më shumë nga dëmtimi nga breshti dhe për t'i dhënë edhe gjithë buqëve një asistencë duke marë parasysh të rastë që demonstruam këtu. Pa. Shumë faleminderit. Të dashur teleshikues, si që dhe në ndoqët, në fermën e bashkimit, ku diskutuan problemet e krasitjeve dimrore. Atëherë, unë ju falenderoj për vëmendjen, miru pashim në emisionin tjetër.